Për ta lënë pas dhe për të parë dhe tjera informacione të ditës, kemi përcjellë më herët një rregull ore që është hartuar dhe që ka të bëjë me disiplinën dhe që prek policët e burgjeve. Çfarë ndodh me ta? Ka disa sanksione të cilat mund të rëndojnë në rast se do të ketë shkelje, por bëhet fjalë për komunikimin, shoqërimin e tyre me kriminalë, kategori e cila dhe ka qenë her pas here le të themi shigjetuar për veprimet apo për mos veprimet në marrëdhënie me të burgosurit. Por çfarë është kjo rregullore? Lidhem pak me kolegun Arsen Rus. Arsen, përshëndes. Përshëndetje, edhe pak ditë përpara se sa ministra e tij lagjonte të dorëzonte detyrën, ka miratuar një rregullore për sa i përket policisë së burgjeve, e cila tashmë ka marrë edhe miratimin e qeverisë Rama 3, duke u firmosur dhe duke qenë një vendim në fuqi rregullore që do duhet zbatohet. Në fakt deri diku është një proces vettingu për punonjësit e policisë së burgjeve, të cilët monitorohen për sjelljen e tyre jo vetëm në orarin e punës, por edhe për sjelljen publike. Faktën si detaj më i rëndësishëm i kësaj rregullore është fakti se asnjërit prej punonjësve të burgje nuk i lejohet të antarësohen në një subjekt apo parti politike, nuk i lejohet të shprehin bindjen e tyre publikisht dhe ju kërkohet mos kenë asnjë kontakt me persona të botës së krimit, të inkriminuar, të proceduar penalisht apo qoftë edhe me familjarët e personave të dënuar dhe të paraburgosur. Një detaj tjetër është fakti se ju ndalohet të marrin dhurata apo përfitime materiale për shkak të punës dhe ju kërkohet që me sjelljen e tyre në uniform mos të bëjnë prezantimin e armës në ambiente publike kur nuk janë në shërbim dhe të kenë një sjellje etike për sa i përket edhe rrjeteve sociale, mënyrës së mbajtjes së uniformës, por edhe mënyrës së mbajtjes së kapeles si pjesë e uniformës së punës. Një anë tjetër është edhe shkëmbimi informacione sekrete, nëse ata abuzojnë duke nxjerrë në publik informacione sekrete, rrezikojnë jo vetëm masën administrative gjop, por edhe shkarkimin nga puna. Është një komision i cili bën vlerësimin e masave administrative dhe më pas i propozon ministrit dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së burgje deri në shkarkimin nga detyra dhe mos rikthimin. Është vendosur në këtë rregullore të brendshme të institucionit edhe masa e pezullimit nga detyra deri në përfundim të hetimit administrativ, në rast se ka një masë ndëshkues administrative me gjoba apo deri edhe në vretje dhe mosdhënie gradës për të rritur në karrierë, mund të ankimohet kjo masë brenda 5 ditëve në rast se është shkarkimi nga detyra apo përjashtimi nga radhët e uniformave të policisë së burgjeve. Çdo person i bër pjesë e masës administrative ka 10 ditë për të ankuar në rast se komisioni lë në fuqi të njëjtën masë pra komisioni apelimit, mund të drejtohet më pas çdo kush i prekur nga shkeljet e bëra të cilat institucioni ja u tribon dhe ai i mohon gjykatës administrative duke kundërshtuar në rrugë gjyqësore. Po ajde. Rregullohet përfundimisht kjo problematikë, si duket se ne kemi ngritur her pas here, por me këto vendime që janë marrë tashmë, sa rregullohet dhe sa i parafrohet standardeve që kanë dhe vende më zhvilluara se ne? Në fakt, gjithë rregulloja është për të monitoruar sjelljen dhe për të mbajtur në kontroll stafin e administratës së burgjeve. Kujtoj këtu që edhe vetë policia e shtetit si një strukturë në uniform ka një rregullore të brendshme, tashmë e ka edhe të rregullore dhe policia e burgjeve si një strukturë e cila varet nga Ministria e Drejtësisë, se sa do të menaxhohet, se sa do të rregullohen të gjitha ato sjelljet pahishme apo shkelje të kodit etikës të bërë më herët, mbetet për të parë. Zbatimi i saj është prej ditës së djeshme, ajo është në fuqi, tashmë është përndar të gjithë drejtuesve të institucioneve të vuajtjes së dënimit, qofshin burgje apo paraburgime në Shqipëri, dhe do të monitorohet duke pasur edhe raportime pranë institucionit të drejtorisë së përgjithshme të burgjeve çdo 15 ditë për sjellje apo për shkelje të kodit të etikës dhe kësaj rregullore të rëndësishme tashmë të miratuar edhe me firmë të qeverisë shqiptare. Por nuk zgjit problematika mënyrës si trajtohen ata, qoftë nga uniformat, qoftë edhe si përzgjidhen, qoftë si bëhet transporti, kushtet e punës, këto e besoj që tjetër çështje, por që i prek drejt për së drejti. Në fakt shpeshherë për shkakun ka pasur një debat se si kur në përfundim të orarit të punës ose kur i duhet për të shkuar në punë një punojse apo një staf i policisë burgjeve që ka një distancë me vendin e punës nga banesa mund të marrë edhe nëpërmjet një autostopi apo pit stopi duke pritur në një rrugë apo në një stacion, mund t'i rastisi që të udhtojë me automjetin edhe një personi me precedent penal ose dikush që ka qenë më herët në burg, por kjo është një ndër arsyet që stafi punojse policisë burgje, por edhe sindikati dhe punojësit policisë burgjeve shpeshherë kanë ngritur një shqetësim për trajtimin nga ana e pagesës, uniformave,
kotave të ushqimit, por edhe transportit, çështjet të cilat ende mbeten pezull, për shkak se kjo rregullore është pikërisht për të monitoruar sjelljen e tyre dhe i ndalon të bëjnë këto shkelje. Pra janë detyrimet që ata kanë kundrejt punëdhënësit, siç është Ministria e Drejtësisë. Por përfitimet që ata kanë ende janë në pikë pyetje dhe ndoshta me rritjen e buxhetit apo me paketën e re financiare do të ketë një parashikim të paktën për transportin e punojësve të policisë burgjeve, nga ana tjetër ka një kohë financiare që ata marrin kur kanë një distancë mbi 100 km larg puna me shtëpinë, por nuk përfshin këto rregulla të cilat janë të zbatueshme për gjithë qofshin ata që kanë afër, qofshin ata që kanë lart, jo vetëm sjelljen brenda ambienteve të punës, ku aty monitorohen edhe nga shërbimi i brendshëm i kontrollit të burgjeve, por edhe për momentin dhe për ato momente të cilat ata janë jashtë orarit të punës, për sjelljet e tyre në rrjetet sociale, qëndrimet nëpërmjet medias apo qëndrimet në publik, ata duhet të jenë të matur për shkak se mund të rrezikojnë edhe humbjen e vendit të punës. Ndërkohë, është kthyer çështja e zgjatjes së vettingut, një tjetër le të themi debat apo diskutim që këtë herë do të jetë edhe në parlament. Megjithatë, Arsen, e parë në një kënd vështrim, çfarë po ndodh, sa e nevojshme, çfarë mendojnë njerëzit të cilët pra njohin ligjin dhe njohin sistemin e drejtësisë? Për ta sjellë dhe këtë çështje se është pjesë le të themi kryesore për sa i përket diskutimeve apo ndryshimeve që mund bëhen. Qeshori i vitit 2022 kompleton shkallën e parë të Komisionit Bavar Kualifikimit, një ndryshe si Komisioni Vettingut në shkallën e parë me 5 vitet e ekzistencës së tij, por nga afro 880 subjekte gjyqtare prokuror të cilët do duhet të nështroheshin këtë procesi, deri më tani janë nështruar diku ke 52-53%, 440 subjekte. Mbetet një numër i konsiderueshëm ende të pakaluar në procesin e vettingut, por nga ana tjetër, shkalla e parë e vettingut ka një afat kushtetues me 5 vite. Shkalla e dytë Kolegji i Posaçëm i Apelimit ka një afat 9 vite dhe këtu tashmë ka lindur edhe debati, por edhe kryefjala e parlamentit. Ishte në fakt ministri në detyri dekretuar tashmë edhe i betuar zoti Ulsi Manja, i cili foli për herë të parë për një ofertë politike, por edhe për mundësinë e zgjatjes së afatit të vettingut, pra heqjen nga kushtetuta të afatit 5 vite dhe vendosjes së një afati të ri për shkallën e parë të Komisionit Pavarur Kualifikimit. Por nga ana tjetër, përveç debatit politik i cili do të jetë kryefjala, por do të jetë edhe betejë politike ndërmjet maxhorancës edhe opozitës, ka edhe një an tjetër të cilët janë juristët. Reporti Vision ka biseduar sot me 4 për tyre të cilët kanë kënd vështrime të ndryshme. Së pari është avokati Gentian Romano, i cili thot politika nuk e njeh sistemin e drejtësisë dhe nuk duhet të futet më në këtë lojë siç bëri herën e parë dhe duhet t'ia lejë institucioneve si Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurisë, institucione të cilët janë ndërtuar pikërisht për të bërë një filtr për gjyqtarë prokuror. Nga ana tjetër, në njëtin qendrim ndan edhe avokati juristi Ledi Onura, i cili shprehet se pikërisht procesi i vettingut i llogaritur gabim bëri të kishim një ngërçë në proces në sistemin e drejtësisë në gjykata si të shkallës parë dhe të apelit ku ka një vakancë konsiderueshme dhe ishte për fajt të vettingut. Ne kemi pasur mundësi të komunikojmë edhe me një prej subjekteve të prekur nga procesi i vettingut, është pikërisht ish prokurori i krimeve të rënda zoti Besnik Muçi, i cili arriti në sistemin e drejtësisë bëhet dantar i gjykatës kushtetuese për plot 30 ditë, por shkakua pikërisht nga kolegji me apelimit për probleme me karrierën e tij, pasurinë, integritetin moral edhe anën profesionale. Ishte pasuria në fakt ajo që e dogjit dhe nxorri jashtë sistemit, ndërsa zoti Muçi shprehet se jo vetëm nuk duhet zgjatet, por nga ana tjetër nuk mund të zgjatet afati institucionet të zgjedhura në kundërshtim me kushtetutën, shprehet ai. I vetmi që ka kërkuar të vazhdoj procesi i vettingut, pasi nëse do të ndërpritet nuk është një gjë e mirë dhe mund ketë pretendimet atyre të cilët kanë kaluar deri në këtë periudhë në procesin e vettingut, është juristi dhe kreu i shoqatës avokatëve penalistë zoti Samir Visha, i cili shprehet politika duhet gjej gjuhën e dialogut për të zgjatur këtë proces dhe këtë afat kushtetues prej 5 vitesh, të paktën minimumi me 2-3 vite të tjera vetëm për shkallën e parë, pasi nga ana tjetër shkalla e dytë ka një afat 9 vite. Pojta. Faleminderit Arsen, ndërsa ne do të ndiqim pak intervista për të kuptuar se si është konceptuar më herët, ndërsa të përshëndes, uroj punë të mbarë.